Zhvillimet ekonomike dhe diversifikimi sipërmarrjes në vend kanë nxjerr në pa kërkesa specifike të bizneseve të ndryshme për fuqi punëtore. Kjo e ndikuar edhe nga emigrimi masiv i të rinjve. Për t'ju përshtatur këtyre kërkesave dhe për t'ju ardhur në ndihmë kryesisht të rinjve që synojnë tregjet europiane, Agjencia Kombëtare e Punësimit dhe Aftësive, përveç kurseve standarde që ofrojnë qendrat e formimit profesional, ka mundësuar edhe ofrimin e kurseve të veçanta me qëllim frenimin e emigrimit, duke krijuar më shumë shanse punësimi për ata që aktualisht nuk kanë një profesion apo zanat, apo që nuk gjejnë mundësi punësimi në zanatin që kanë, ose nuk e kanë përvetësuar atë siç duhet. Kështu në listën e kurseve të veçanta të ofruara nga Agjencia Kombëtare e Punësimit dhe Aftësive janë 49 të tilla, duke nisur nga minator dhe armëtor, zjarmëtar, kasap apo blegtor, duke rrëzuar kështu mitin se çdo kush që banon në fshat apo merret me bagëti mund të quhet i tillë, por duke synuar më shumë specializim në ndihmë të rigjallërimit të fshatrave. Po ashtu ka kurse për punëtor për mbledhje kultivimin dhe përpunimin e bimëve mjekësore, punëtor për mbledhje kultivim dhe përpunimin e frutave të malit, përpunim i qumshtit dhe nën produkteve të tij, përpunim peshku, shërbime në bujtina apo vëzhgues të furrave të uzinave të përpunimit të mineralit. Ndërkohë disa nga profesionet e harruara dhe të rikthyera përmes kurseve janë qendistari, përpunim brumi pukpjekës, hekur kthim, hekur punim, llamarinist, riparim të pajisjeve audio dhe televizive e të tjera. Këto kurse ofrohen nga qendrat e formimit profesional në të gjithë vendin dhe për ata që janë punëkërkues të papunë janë falas.